Në këtë njësër, do të njemi me shenja më bujarë dhe zemërgjër të horoskopit. E njohër si shenja më erët e më misterioze e zodiakut, akrepi ka një reputacion jo të fort të mirë në mesin e shenjeve të horoskopit. Do se shumë t'i pare i bën njerëzit e lindur në të shenjë fort të dëshiruar në rrethin e miqve, akrepët janë dhëruesit e njerëzve më bujarë që do të njini në jetë. Kjo shenjë ujë preferon të mbaj rrethin të ngushtë, përpiqet të fshehë emocionet, për në momentin e parë që ata krijojnë një lidhje domethënëse me ju, ata do të bëni gjithçka, pavarësisht sa shtrenjtë mund t'ju kushtojë. Akrepët janë miq për kokë. Besnikëria e një akrepit nuk njeh kufi dhe kjo shkon dy fishur bëhet fjalë për bujarinë. Akrepët i shohin të dashurit e tyre si njerëzit më të mirë në planet dhe do të bënin çmos për t'i lumturuar. Ndonse nuk din shumë mirë ta shprehin dashurinë, për akrepin veprat tregojnë më shumë se sa fjalët. Akrepët janë shumë empatik. Ata janë një nga shenjat më empatike në zodiak që do të thotë se kanë një tendencë të kuptojnë se si ndiheni, shpesh përpara se ta shprehni. Ata janë në gjendje të përdorin të superfuqi për të ngritur humorin, për të bërë të ndiheni të vlerësuar dhe më mirë. Kjo shenjë vetëm dhuron. Po, akrepi është një shenjë që çdo ndjenjë, nga inati dhe dashuria përjeton në mënyrë intensive. Kur një akrep interesohet për ju dhe ju dashuron, nuk do të dalë në balkon të bërtas që i gjithë njerëzit ta marrë vesh, por do t'ju bëjnë dhurata nga ato që nuk kishit menduar ndonjëherë se do i merrnit, dhe mos u çuditni nëse ndonjë dhuratë nga ata gjithashtu vjen me një letër të përzemërt, nuk janë shumë të mirë në komunikim me fjalë, por gjithçka ndjejnë, do e shkruajnë.